Kjo motor sot më ka vdek burri, i kam 4 fëmijë alhamdulillah, edhe bojna shumë sabër, po edhe falim namaz. Një këshill do të bëhen dorë të sabrit. Vazhdoni me sabër, arma më e fortë e besimtarit është mbështetja në Allahun edhe sabri. Zaten sabri vjen si shkak i mbështetjes në Allahun edhe i pajtimit me kaderin. Dije se përderisa fal namaz, e kemi pas gjithmonë sabri ka me pas ka me marr karburant po e çuj kështu. Domethënë si çdo kerr që ka nevojë për naftë ose benzin, për mes, për para, çashtu ka nevojë edhe sabri mu ushqy me diçka. Ajo që ushqen sabrin është namazi. Andaj përderisa falni namazin mos t'janin. Edhe tjetra, sabri është i vetmi ibadet ai, edhe Ramazani, xherimi, të cilët kërkush nuk e di shpërblimin. Çet është i madh. Sa Allahu ka lënë ekskluzive dhe kam shef shpërblimin e sabrit. Prandaj bani sabër. Ajo që këshilloj është të bëni dua për bashortin, për burrin tan që Allahu më ju bashkon në xhenet. Normal, nëse jeni të gjithë besimtar, do të takoni në xhenet, do të kënaqeni në xhenet, edhe do të jetoni të gjithë bashkë në xhenet. Elhamdulillah, elhamdulillah që e keni namazin edhe sabrin. Allahu ju bekoft edhe këtë sprov e bëft sebep për mosh përbly me xhenet. Amin.